one by one, and don't throw them inside. You have to put them folded so that they don't grow. Okay. Can you put those in order a little bit? Okay. Okay. Shall I cut it? No, I'll cut it. Ka qenë shumë interesant momentin kur kemi bisedu që e kemi po publikimin apo postimin e kusës në rrjetet sociale, dhe tëtë këta me njëherë e kanë fillu vetë vetëu biseden se qka munden me falë për gjonat të cilat i kanë, edhe qka munden me ble me kursimet të cilat i kanë për fëmijët e tjerë. Kryesisht fëmijët e tonë bojnë përpjekje, po edhe fëmijët e Kosovarëve, na jemi kështu në veçantë, në përgjithësi jemi shumë popull solidar. Ambasada Amerikane e kishte këtë iniciativ që të mbledhim gjësendet cilat janë të nevojshme për ata që po qëndrojnë në Bond Steel edhe për t'i dërguar pastaj të ata. Ata e përfilua një list të gjërave për cilat ata ka nevoj, dhe në të shtetë asit Afgan, dhe ne këtë list e publikuam me të gjithë, e ndonë në rjetët tona sociale edhe u i bëm të thirje njerëzve që të dhurojnë gjësendet të tyre për shtetasit Afganë.